A është kjo dhurata më e shtrenjtë e bërë ndonjëherë në showbizin dhe politikën shqiptare? Zyrat e fundit po flasin për një apartament super luksoz në zemër të New Yorkut, që thuhet se është bler nga politikani Fatmir Mediu për askënd tjetër veç se për këngëtaren ikon Eli Fara. Qëndroni me ne për të zbuluar detajet. Kohat e fundit, mediat roz janë ndezur nga thashethemet se lidhja e përfolur prej vitesh mes politikanit dhe këngëtares ka kaluar në një nivel tjetër financiar. Burime jo zyrtare aludojnë se bëhet fjalë për një apartament në një nga zonat më elitare të Manhattanit. Fletet për një pronë me vlerë qindra mijëra, ndoshta miliona dollar, me pamje nga qiellgërvishtësit e famshëm amerikan. Kjo nuk është hera e parë që emrat e tyre lakohen bashk, por kjo dhurat, nëse konfirmohet, do të ishte vërtet tronditëse. Eli Fara, një nga zërat më të dashur të muzikës shqiptare, shpeshherë ka udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara. Por a është ky thjesht një udhëtim artistik, apo ka tashmë një bazë të re atje? Nga ana tjetër, pasuria e politikanëve shqiptar ka qenë gjithmonë nën lupën e publikut. Pyetja që të gjithë bëjnë është, a është kjo shtëpi thjesht një investim, apo një strehë romantike larg syve të publikut shqiptar? Deri më tani, asnjëra palë nuk ka reaguar për të mohuar apo pohuar këto zëra që po qarkullojnë me shpejtësi. Çfarë mendoni ju miq? A janë këto thjesht thashetheme të radhës, apo ka diçka të vërtet në këtë histori luksi në New York? Na shkruani mendimin tuaj në komente më poshtë. Ne do të vazhdojmë ta ndjekim këtë histori për të sjellë fakte të reja sapo të dalin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë lajme ekskluzive. Shihemi në videon tjetër.